Unë herën e parë që kom pas flajt me Donën, jena, jom konë ndoshta në klasë 7-8, jo në gjimnaz jom konë, edhe shkum te dajta, ke po plot veta, neve, mu, unë e Dona flajtëm n'sallon. Londër. Ah. Thanks. Unë të dua, ti s'më do. Ka dalë, bre, se s'mujta thash pe thej cigaren. Edhe jena pa konë në sallon. Unë sa folëm, i tham natën e mirë njëni-tjetrit, edhe mas dy minuta, ose që kanë zonë gjumi shpejt, që ka bo, tha. Qëta çarshafe, tha, s'po di, a mi shtre, a mi lonë plak, ta s'di qa përzike, edhe unë të folë me ta, si, edhe qysh më dok pa lidhje, ako misë me kesh, më ka bo, oj, pashtër, edhe mirë bëllë, ta na pe veti unë diçka, thash, done një me këta, s'u përgjigj ke mo hiç. Kur jam çu shkon në gjumë, thash, o, zot, ti më në ne dhe të folë me të jere, në shpas folë. O, Lori, sa që e keni kohë shumë. Ku, ku, qa kemi? Jo kështu tamon mu çu jerm, rrallë çuna, po ka i shumë shpesh në gjumë. A din kështu në ëndër. Unë e vllau, kur jena konë ma të vogël, kur u çojke Loresa, jena pas konë njerë tu flejt, u çu, u çu pi shtratit e ul midis midis dhomës, se flejshim tre të bashkë në një dhomë. U çu ul midis dhomës qështu. Na, No. ej, me lot me vlla, me nxi, a di qa i bojshim bre kuku. Ai me nxis për kemi zgat, me fol me to e kështu, derisa i del këtë, e s'ku të zanë në, në rregull. Jo dhe, pa edhe Klodi dje. Ma qetë, hiq hiq mos me fol. Më çoj prej gjumit. Mu qa mi pa qëti ethet ajo pjesa të The Conjuring, që quhet ajo qika natën, që i bjen dollapit me kry. Tum, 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 tum. Ja u lidhë shaktin, thësha, qa ju që quhet jenë, ju shini diçka. Ej, be si vjet mamin e shtina. Se për një mem ka ra me nejtë shumë me mamin, edhe s'kisha qa me bo, edhe ja puna thash, mam, mas jena bashk, ata këshyrim thash një film horror, ajo tutet shumë. Jo bre, jo, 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 edhe moti i vrën, diqysh surrike, po tamam koha për film horror, kështu. Nxehtë, veç unë e mami, thash, ata këshyrim, qëta edhe Conjuring. Hajt, tha, mas i jetë ti, hajt. Po ish problemi që kish me shku babi në Gjermani. E di ke mamit me flajt vetë. Edhe mirë bë dhe shtina me këshyr, ne i pëlqeke tepër, ku erdhë vakti i natës. Nuk ku erdhë kur ka pa, pa Landën ose pa Loresën, e me Loresën flajke, se s'ku qeke me flajt. Mu ma bëte Ana, gjithmonë kur dilte ndonjë film horror në kinema, merte, edhe me çu me e pa. Edhe pastaj ma, mos fli, mos fli. Mos fli, pa E marrë zinte gjumi gjumi vetë. Unë isha deri sa të gëllinte i kisha... Jo, Mi ai kam mamit i tmerr. pëlqeshin dhe kemi kqyrë të na edhe Tmerr. tjertë. Se krejt i kena kqyrë, Që dhe ka në, qenë ne një- krejt, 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 krejt. Që ka se qenë i- një film The, The, The Scratch, ndoshta, po, më me, duket. me vaskën, me... Au, Mu edhe zoti ky film, madh. mu edhe Smile shumë më ka... Se kom... Unë nuk e kam U, pa The atë. Smile Unë kam është pa vetëm një interesant. moment, një sekuencë, e kuptova që ishte ai Që film. u pat boj famshëm edhe pat marketingin e ujit që ja bojnë. Po më duket. Që pin ujë ajo shumë, që e qtohet shumë ajo qika. Ajo qika është aktore e famshme. S'di Po po gjo se u veç. pat flit për qysh edhe u mësu me pi ujin shpejt. Djalë, Veç qëto... Qëto Smile, qaj film... më A i ka the për muzikë? Vllai madh, a po na lëshon muzikë be Dua Lipa, feat Angel Fever. Qaj më ka tutë shumë, se është kështu me psiqik. Okej. Kam kap vetëm një sekuencë, dhe ke parasysh kur lëviz pultin që e çon nëpër, edhe kam kap një sekuencë që ishte vetëm ajo vajza me ato qeshjen edhe. E kuptova se me, ma kishte tregu Ana si film, e kuptova direkt dhe vetëm ajo sekuencë futi frikën. Vallai, Dhe kur kam parë The Ring pastaj. Shumë film i tmerrshëm. Edhe Smile. Unë them që filmi më horror As është mos The më ka Ring. duk. Edhe se mu filmat horror hiç nuk më krijojnë përshtypje. Ja, mu veç, o, do me thonë, favoriti. Nuk me flejt. A din se mas, All time masi favorite që e në kum storyn e ka shumë këqyr, real, është The Conjuring. masi e kum këqyr filmin, Ajo është masi, Ato prap me këqyr, nuk më bojë Cili? baja, The Conjuring nishin. Po, Ai Conjuring edhe, më edhe, nice. do A me mu kur e thonë, kum këqyr, ngjyra, s'kum flejt. tana, Si tana, baba, tana, kam tana, baja. janë perfekt. Dyshi No. është i mirë, treshi është pak. E mojnë men, Too much. Linda, rahmeti po shpirti, më ka shti me zor me këqyr me të bashkë, se ajo të të vet. Mu unë filmat kur- horror nuk më krijojnë Si asnjë sa vjet kur Ui, pas më atëherë, të 12, merrojnë, 13. më të Hiç. Edhe disa i merrojnë. kena pas këqyr bashkë, masanej kush mi kallxu Ana i ka mamit, shumë ose qef. ka na merr gjumi se Bile mami i kam s'na qef. lejke. Cilin film e keni këqyr të parin horror? Conjuring. Kur Lëtë, cilin film e jam keni i këqyr të parë. parin horror? Horror. No, të parë, lejse horror, Paranormal Activity. Pa edhe unë pasha. Sa janë kanë 2006 në më duket. Bra, e, do me thonë, e patëm këqyr krejt fëmija në laptop. Katërt, a i ke, ka që janë, pes. I kom këqyr, një, do me thonë, e maj një skenë n'garazh që hinë, që hinë n'garazh. Kur ka, kur jam pa unë, kjo s'ka pa leja lo. Unë e kom këqyr pasha zotin për herë të parë Paranormal Activity kështu. Po. Qa? Që janë ato shtëpiat, ato familjet amerikane këto. Ato që ngulet pika në di. Kur e kom këqyrë që ta hygi The Smile, a din se një një javë ditë u tutqa kur më keshke dikush. Për një me kom, kur më këqyrke dikush, shtu u tutqa. Jo, jo. Jo, unë akoma e kam atë, atë sekuencë filmin këtu. Driona e këqyrë The Exorcism. Është Family Rose. Jo, The Exorcism u kon një film. Ajo jo, The Exorcist. The Ex jo, unë The Exorcism. The Exorcist. Jo, jo Exorcism. Exorcism, më thirë. Exorcist. E kom pas këqyrë, ajo kon i xhirum sikur me dorë, edhe, do me thonë, ajo gruja në Amerikë, që, që ka psu, i ka vra 2-3 prifta dhe nuk e kanë qu në spital, do me thonë, trendve në, në, në Amerikë, po e kanë qu në, në spital të kishës në Itali. Po e kom pa qëta. Edhe na e këqyrëm, e këqyrëm tepër i tmerrshëm, edhe qika rritet, sa ajo e lën fëmijën e vogël, edhe qika rritet, bëhet gazetare, shumë e famshme kështu dhe intereson me ditë pse nonën e vet nuk e kanë nuk e kanë lënë në Amerikë, po ja kanë çuar në Itali. Edhe shkon ajo me pa nonën. Edhe ja nis hin aty edhe i thot ai prifti, nuk e di çka i thot, thot çka do që të folsh, Zotin mos ja përmend, a din. Fol kështu munohu me ja rikujtu Munohu thot me ja rikujtu kur je kon ti e vogël e kështu. Se kishe e ka marrë djalli trupin e ah, saj. Edhe kjo ja nisin aty mrena, i thot mama po të kujtohet, ja njen njona vetë zonin edhe din ja nis. Kështu, kështu dhe qysh ja nisin të e knu një kongë bashkë, veç ku te kështu. Te kuzhina. Sani ma i tmerrshëm u kon, se në fund u kon based on true story diçka. A, kur e kom pas E që që kjo... Po me një familje që erdhi nga Amerika që kishte i kishte trashëguar një tip shtëpie në në Spanjë. Conjuring është ajo. Conjuring është ajo? A është që kjo familja se shkojnë e blejnë shtëpinë? Që ishte që ishte djalli edhe i Po Ja, Markon, ta po. Ma mu këto gjëra s'i krijojnë përshtypje se në Venecia na jena rrit me këto historitë e pallateve mallkuara. E di pse e ke parë? A e ki pa, se unë kur hin ajo gruaja në fillim në shtëpi, që nalet një herë, po. i këqyr, edhe i hap syt kështu, nuk qet kurgjo. Masanej kur t'ja nisin me fol e qet pjesën kur kjo hi ça ka pa. Po. Që i sheh dhe si hije mas fëmijëve të nejtë e kështu. E unë e thot, a dini kur ja shoh reagimin asaj, tham, O burra, a din çka më ka trishtu mu te The Conjuring, based on true story. Edhe ajo pjesa që është tu i shtre kjo teshat, që i shet çarshafi, e i kapet, ndikon e shkon nalt te dhoma. Ma shumti mu tut ajo pjesa kur qika quhet, kur dikush të... Përmi, e përmi dollap po. nalt që ju del për herë të parë. Që thotë edhe ajo qika ka vjen era mishi, po. mishi kelbun. Po. Me babo, me babin Angelina. Ej, para me mu. Edhe krejt që ky film edhe në fund, kur duhet që ajo based on true story, Eli mu s'ka pas me flejt. A më parë në The Conjuring për herë të parë e kom kqyrë si vjet në Zvicër te jeta, me jetën e kena kqyrë, s'na u rrike. Hajt ta pe kqyrim. Jo, unë jam, a din qysh, unë e kisha tani edhe tuten me na dallu mami se e kina kqyrë, se e maj mend se e kina kqyrë tinza në dhomë, me laptop, që mos me marrë vesh mami, për mos me, se ajo E di, s'na kanë lonë kurrë. Ju di se ka ditë se mu s'ka me marrë gjumi, Po de. Masanej kush me flejt vetëm. I kisha unë flejsha me mamin, babin, e kjo Linda vetëm. Shkoj ke, shkoj ke fleke me Blentën, se s'kish që... Sa vjet u konë Linda para teje? Ajo konë 5 vjetë e vjetë. Me thonë Linda 24 vjetë. Ajo 2002, dysh. 23 vjetë 5 vjetë, po. 19 i ka pas kur ka dek, do më thonë sa unë që dash. Vajtëm në Itali ke te motra po, me makinë, mora dhe mamin se kishte Ajo Linda me ty si me Loresën dhe kështë. Po. Ajo shumë. Wow, Se Loresa që tash i ka, sa i kite? 19. Loresa i ka, në, ai ka bu Loresa 20 a 19 se di. Për një me. 19 i ka dhe Loresa më duket. Me 21 qershor, Loresa i Jo, 19 i ka dhe Loresa. Po, a pi bjen Linda me kon? Po, ma të një ke jo. Po, pak a shumë po. Po, se me Loresën i kam... Ti 2000 sa është Linda? Loresa 2005. Ti je? 2007. Loresa i ka 20 e kam i bu 21. Jo, Loresa i ka bu 20, po më duket, më ne. Kur e ka ditëlindjen? 21 qershor. Na Venecia diçka 2006. Po. 2006 më duket. Ani ka mi bo. Ka mi bo 20. Ani 19 ko ka. E ti je 2006? Po se Lëresa i bën 20, 20 i bën qershor, unë i kam 25. Po, që na vjen qashtu, po. Do me thonë ti 2000. 2000 jam unë, në fund Po e Blenta, motra jeme që është e martume, ajo është 2001, e Linda 2002. Po. Masanej jam unë në 2007, tani vjen vllavi 2012. Vllau të kosa Landa, Landa 2011. Piazza San Marco, Sharon Stone Landa me 2011, katër po. çuna veshur me kostum, ajo me një fustan të zi, kështu shik, elegant, Kjo. se ça xhiron, nuk e di, kam përshtypje publicitet. Ue, Po çfarë çka s'ka pati tu bat bëri për publicitete do që ka banë tana këto po filma. E ka përshtypje dhe unë një Spider-Man, kështu duhet ishte. kur ka ba këto si Po ka kjo emrin? Angelina Jolie edhe edhe Johnny Depp është ai? Apo Brad The Pitt? Tourist. Po. Me Christian De Sica. Bravo. E kanë Po në 2002-shin ato, 97-ën, a, harroj cilin vit, po Jo, herë. jo, është më vonë ai. Jo, mora i vjetër është ai film. Jo, more. Jo, jo, 2002-shin jo, njerë, harroje. S'ka Rush shans. Hour e kisha këqyrë. S'ka shans ai. Dyshin, Gje- Los Angeles. Me Chris, eh, qysh e ka, Chris? A zëzake? Rock. Se di, Chris Rock me Jackie Chan. Chris Rock e ka? di se di. Ne, ne, Ato ne. skenat e në fund. Ku, ku. E, ato janë shumë funny. Ma Venecia kështu të Vllai filma, madh. gjona, Spider-Manin kur e xhiruan. Vllai atje, madh. Që do punë tonë, uren. Venecia është Po kanë xhiru një pjesë. Kanë xhiru një pjesë. S'janë normal. Interesant kjo është tash kur, a din, eh, Devil Wears Prada, dyshi. Po e di. Milano që kanë bë casting, eh, kanë për komparse për njerëz që duan me u shfaqe, ma i Ai shfaqen, film është marrin shumë 100 nice. euro shfaqen. Janë si, nuk janë aktor, po E di, e di, e di. Jo dyshin asë Pëlqen në po. shumë. Qa më shtin me kesh Tom Holland që e zbulon datën. Që është do me thonë, i vjen, ai është live, edhe i vjen zarfi prej uh, Ah, e ka- atyne. po. Edhe i thot, uh, hej Tom, qështu qështu data ka më zbulu, edhe në fund e lexon, do not tell. Ai veç e lexoj. Më shkon, oh shit. A më këtu më me konë me qëllim dhe sene. O, ata janë shumë të Po, me meqëm. se Tom Holland, Tom Holland s'është budall. Janë shumë. Po, që është edhe ai sa interesant karriera që ashtu pas. Mu Për ba. cilin rol e pat, e pat pas diçka që pat pas një krizë. Më duket për ata që e pat lujt si si gay e pat lujt një rol, a nuk e di çka. E, Bre- Billy Elliot. Si, se di. Billy Elliot. Që ka Billy lujt. Elliot. E ka Si lujt i Billy lyn Elliot. që është diçka. Jo taj filmi i... A i ke pa Billy Elliot atë Se kush film? filmin, ai që ai djali që don me kcy në, Ang- në Angli. Po që Amo, e gjykojnë këtë Qysh kështu. e ka bre emri Pastaj një, ka pas rol. një film ku janë do qika me një shkollë, ku i qojnë në shkollë, në internat, s'di që i thuhet shqip. Edhe është shkon një qikë edhe e ndjen, në oborr e ndjen që nuk, nuk është për këtë vend. Edhe diçka është weird këtu. Edhe familja e saj e lujnë se ajo ka bo sherre shumë. A, Si, si lloj dënimi për me mësu, aty shkojnë fëmijë që bojnë, se, që janë të mrapsht, fëmijë të mrapsht. Edhe s'di qysh ajo e ka zbulu se do qika po zhduken, edhe nuk po vinë mo. Edhe ajo drejtori, drejtoresha, s'di qysh i ka njek një ditë edhe u dalën podrum edhe e ka pa që realisht pinojnë në gjumë edhe pi prejnë edhe pja shesin Organe. ze organet, po e, nuk e di qysh i ka kap ato qika dhe u dal jashtë, jo organet, po ftyrat, ha po di qysh pi op, i operojnë edhe ja marrin f- di qysh ftyrat, lëkurën, ja ndrojnë trunin, i bojnë si robota, çka po di unë. A, a e keni pa Netflix Fantazia tash që në ke një ekstrem. serial që më ka pëlqy tepër Olimpo? Po. Jo, A ki që qyrë? s'e po. O, sa i... A, ama kqyr, interesant, ama s- a, No, mu më ka pëlqy. mos më ka lënë ndaj përshtypje kështu, Me wow. sport që ke. Po, A. po më e di me ata djemtë, ato vajzat. E di. Ajo Yes, qika, s'e që do me thonë, që e hup, që e hupi karrierën për shkak perfeksionit Po. edhe që... Mos më ka pëlqy shumë. Unë e kam veç Ama një ki pa që që një... një... Si me thonë, një prapaskenë se çka bohet. Doping, e, A, po, po, po. bari, Po çka mëna që sot droga, vërteta. Për një me... Everything's true. Para, ku t'ja u bojnë teste që ikin ata. Ama, çfarë jete kështu, tam, para me ndo me me me. Bajrami. Bajrami, koko! Që dash të runner, më. Ej, Çka? a thash unë mram Për që një të vjen në men futbollist. në momentin Qysh se që më dje. pak e pret. A mu në veç e kom Vedat veç... Bajrami. Jo Vedat, ore. Jo se ka Vedat. Jo, më se ka Vedat. Pri tani. E, jo, emrin se di, harroje. Jo, jo, pri. Ama Jo e në kom veç një në Bajrami, dim se Bajramin. Po Bajrami më bëri golin. Ej, Bajrami është tana mas Ramazanit. Ama kështu filme, gjona, wow. Unë e kam veç një film që muj me thonë që Hige gjuha? tranona, do më thonë një, një film që tepër më pëlqen Ah. është, më duket e kum kallëzu një herë, janë këtu after. E shef që nuk më do. Me Hero dhe atë, Josephine. Bën, je fake. Te e kanë Bën sikur më do. shmenet. Des, e kam bu shumë nice. Ani. E di që të parin e kum këqyr, Edhe aja është kështu toxic. ama është nice, e kam bu edhe shumë cili real. film, o, jam konë obsessed me Di Divergent, Divergent, atë që kon ai. Që e lun kë, ë, që e lun kë bre, Divergent. The Divergent, o po e keni pa, e lun kë ë, aktori Theo James. Që ndahen në grupe, S'po m'bjen mend. rriten familjet edhe ndahen në grupe, për shembull, në gjak, a e ki me koni guximshmi, a me ki me koni shkollumi e kështu, edhe që është ajo pjesa që do të hypin në tren këta të guximshmit, edhe do të më gjujt pi trenit në banesa. Edhe tëna që i thët, tëna, a- ajo është pak i poshtër, sa ajo është si trajner i tyne. Edhe se kanë me luftu dyqysh me njëni tjetrin. Edhe tëna në fund, janë si me hypin katin e nalt banesave, edhe prej banesave është një gropë sa të dihet poshtë, edhe i thët kush po do mu gjujt i pari. Këta krejt kur gjuhet, ajo qika thot, une, krejt keshin. Kur gjuhet, ajo bjen po bjen poshtë në mrejsh, dhe me thonë që ajo është si me kon testi i parë. Ushtrohen edhe kanë mu eliminu. I mu eliminu me të asani, me, ku- me të rrugave, si me thonë. Se si takon as edhe një grupit. Po. E kjo qika të në dashurohet me këtë Theo James. E kjo qika është, a di sa qika është kjo? Kjo qika është ajo që e lun e, atë filmin me atë djalin me kancer, që janë me, me pipa në hunë, që Po, rrinë non-stop. po. Tessa. Tessa. Emrin e vërtet duket e ka Tessa. Po Tessa e ka ajo në film, Në film. after. S'po di. Te, po pra, dhe ajo, Po, Tessa, ma after mu ka Tess. pëlqy shumë. edhe mu. Ja, filmi që Unë ta kajtë vdes. në Se s'di Kur e që ke është historia parë. krejt, ai që duket si djali i mirë, por realisht është toxic, bad Përveç boy. Lingo Lingos, Ajo që është, o nuk e kon di. kjo uh, Me Before You. Po, Po, Ai E po ta është ksyr vetën film. në pas kon. ma edhe këm ka pa pëlqy Dear John. ai, ama, Pak ma i vogël. a mu pasha zotin Lingu Lingu, Me nuk ka Before You. film që më shti ma shumë me kajtë se Lingu Lingu. Me Before You. Ani ku ti thë, unë sa menoj thëm adin kë vendosi mu shnosh. Ja, ja, ajo pjesa kur sa vendosi mu shnosh, po edhe në karantinë kena po krejt. Sa vendosi mu shnosh, adin e kështu, kur i thot jo, nuk... eh, S'ma bon zemra, që ato sa i du me kajtë e këqyr që atë film. Amo, cili film mu s'm ka pëlqy që ka të shumë si... Jo, po çfarë? Men? Pak. Me ban punë, ma shumë. Edhe ai kështu i ka fol- formën e këtyre. O, Far ani, pisi. Aj, aj, kur ja bën, ajo pjesa kur i thot, eh, bab, u dik edhe gjyshja, që mundohet mu, mu koni gëzdushëm, ku t'ja nis. Tëna kur e rrehin në burg, pa pas faj O, kur gjo. që aty, që aty ma kanë kup Mu shtita me, zemra. ke, me kajt edhe ata burrat që ja nisin duket me kajt Pa, është një në burg qaj që kanë bo, se nuk ky është i s'ka keq. Faj kur gjo. A është një në burg që s'është i keq me Po, ta? në burg mos janë asnjë. Plaku nuk- Jo, në më duket. burg nuk janë të këqija asnjë. Po që menojnë që kjo dhunus, edhe që e Po. ku e, ku- e ku e kuptojnë që kjo është i mirë kur natën çohet e han thikën për ato që e ka re. Sa ai e re dhe shkon Po. në banjo. Edhe ky çohet se Po. shën njëri që ka do me myt, e çohet e han ky thikën për të. E që aty tëna ai e vrejnë që ky është e në A, fund a ai mu sa plaki mirë që që ja kanë shti qike. në shef që ja shti Po, kjo mrekullia në në qelinë numër 8. Po. Edhe në fund që ai plaki, Kjo. Qysh e trasim krejt lingo lingo që si ka Në met. fund, në fund ai pa ai plaki çka bën, sa ai plaki që e, e ka myta çikën e vet, që ka shkuar ajo me një djalë tjetër, që e ka varros Po. te lisi, edhe i thot aty s'ja fali vetes kurr, edhe du për ty, edhe thot për ty du me bo një që bëhet ky kishe është, që nuk e lojnë mos blu, që në thesën në kry, vesh teshat e ti, Pa, edhe e vjerin, e ky pa, të na ik Ke dita, varin. ikim bashkë me këtë çikën. O, sot. No, është film veramente... O, zot, ai është film që ta kup zemrën. Ama mu seriali që më O, Maserati dele në maj e prezentojnë në Cannes. Mu filmi Michele Morrone, Al Pacino. Që pat një mu me kalu pandemin kështu, është ai që e lëshun dje që the ka depërtu edhe në Itali, që e lëshun kongën Sana da günaydın, da-da-da-da-da, me A, atë po. shqiptarin. Ai, Ato- o. E shish këtë ma bëshim që s'pekqyr, që s'pekqyr, që edhe ai i qitë ke epizodat e reja çdo javë. Po. E shisha këtu qikat e axhës me nxi spritshin, si me thonë të martë, të mërkurë, me këqyr. Unë se përcjell që pas dy vjetë, tash hajt mos e s'po rrjet i... Se që atëherë ja pat nisë mu bo viral në për TikTok e kështu. Tash, që s'pja nisi s'kom çka bëj. Çfarë serio, e, a di qysh, çfarë detaje, çfarë detaje, bre. Qysh e ka emrin ai? Zogu i hershëm, a, Erken Gjikusha, se di qysh. E një pjesë që i gjojnë sloganet, për shembull e fitojnë kampanjën për një brand, edhe tash ti qysh kanë mi gjetë sloganet. Tash nëse një slogan është për shembull diçka për me tesha kështu hiking e kështu dalin krejt natyrë, se si u bjen kërkuj në men. Edhe kjo pihet pa hiri, edhe e gjen një slogan shumë interesant, kështu që ato ja nis Unë kështu seriale turke, nëse këto në Netflix i kam pa tana. Veç dy i kom këqyrë. The Taylor. Kë, Jo, a di kush The më pëlqen shumë turk? Çagataj Ulusoy. Po, Ai që pat bë The Protector. po, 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 e di. Çagataj. Unë unë shqip s'pi di që. E, edhe një film tjetër që po ta po tash vonë. Mos e ki pa Love Tactics. Po Love Filmat. Tactics po. Njëshin e dyshën, ajo është aktorja që më pëlqen, mu që e lun me atë shqiptar. Po ajo është Demet Özdemir. Bravo bre bravo, shë se së mbi këtë Demet mena dit. Özdemir E di është që ma kjo, tha po që luni emrin, Hani. po. Që ajo e kënon kongën, dje konga, që ajo e kënon E kongën di e po, serialit. e, i kam me Demet shkputje Özdemir, kujtimet. Ajo është, O, kjo është, veç e... kjo qysh brunja veshet, që si është shpallur femën. më e bukura. Ajo në Apo serial, jo? do me thonë, Po më duket që po, Londrim a është ajo që Londrim. Kështu si vetja. Kjo i Londrim. din ma mirë. Ë, Kjo, Demet Özdemir është kjo Kingja që ka luajtur dhe Edën. Apo jo? Jo, Demet Özdemir është ajo brunja, që është o, s'di a ka njeri ma cute. Po e ka shpo diçka më të bukurën. Më e Shpall bukura diçka. pra ajo është ka një serial. E ka Ai shpall. ka sytë Eda e ka emrin. Sytë e kafti ka, a? Ja, ja, sytë e kafti ka. Ama Po më një King e shumë. E ka në Që ishte luna e ajo. fejuar me, po me një aktor. Që ka E, luajtur këtë- Muzikant. Jo muzikant, aktor. Edhe po... U preshën tash. Po pra, Po, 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 ajo qajo. pra është. Ajo është dhe kanë lujt serialin të dy bashkë. Ajo. Bjonda i, kështu si kush Ama e i la. turq për seriale janë. A, Wow. jo, jo, ajo është Hande. Ah, po Ajo kush është është Demet Hande. Özdemir? Ja, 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 ajo është Hande. Jo, ajo është... Se, e, Te kanale shqiptare, çka ka, cila ka një kanal Ajo që ka është qenë gjithmonë Hande. seriale Hande turke? Ursel. Se di, pa, ja, për ata që po thua, ajo është Hande. Klon, Kjo klonja Demet- ka pa qitë. Çka ka lujt Është tjetër? një, Demet është Özdemir e një ka që lujt, s'ka e, fund. Diçka mu nuk e Edhe di. kjo, edhe Turq që e Demeti këqyrin është- çdo e këqyr çdo I nanë ka një, shqiptare një, që një ato. 30 milion followers, as di sa i ka. Po nuk Unë kujtoj e një veç serial kara që se në da lujt. Qëta me këtë shqiptarin, me Çan Yaman e Zemheri. ka lujt, me këtë shqiptarin. Zemheri që ka kam depërtuar kqyr. Në Itali ky seriali që E u ka bë i vis- famshëm që mur shumë çmime bre. Që është komedi romancë. Me këtë Se e kam shqiptarin me shumë flokë të të gata. njohur. Po më po, e di kush është Çan Yaman, që Can u Yaman. fejua edhe me këtë, me Leotën. Ah, për italianën. Po. Janë da. Janë da, ajo është martu Po. me Karius. Po se u flitke se këta në serial, Veç që kam pa dhe live. se këta në serial, u Ylli flitke, tash. këta në serial, kur jum kon, Për një gjë doli i fortë, se gafaxhi ma, ka vanë më pas gafa diçka që mes ka. këtyne dyve, edhe edhe pse kanë lypë të serialin. Çaj ka ballaj do. Po, u flitke që ka pas diçka mes Tash është te dyve. Schalke më Çfarë duket. kimie më ka Schalke pas. 04 të lujt. Se diva. Aty, ai vetëm Ama për, sa, ta e ke parasysh sa doli, Tottenhami sa pa ka bo. pas, jo more me... Me Liverpoolin, Liverpoolin. Këta u flitke Në, që kanë pas jo më diçka jo bashkë. ishte në Kush? botror europian, Ta ku dy, ishte që e që... kanë lujt që serialin. Iku Po? Çani me Demetin. Aq bukur ishte. Se ka pa ndodhë diçka. E ky tash e pat lujt Sandokanin, po s'dja u dal. E pat xhiru. Se jo Çani, se po. kam pas ka dal. Sandokan, varianti i ri? Po, Sa Çani filma Yaman e e ka gjona xhiru. do të kenë Vek, po dal. ka bjërbedin, Baroja. Ai e pat, eh, ky e pat lujt Çani, s'dja ka dal. Unë Po ky se adhuroj ka ky tjetri kinema. që lun Kemalin. Ua, ka një S'ja di emër. emrin. E? Ama edhe një hani, s'ja di as asaj edhe ajo si femën është. Yll e bukur, e lezetshme shumë. Edhe asuja është e bukur shumë. Po bre, po Po. po. Amo një hani për mua është më e bukura. Qëre, jonë për shembull çifti i Nihanit edhe çifti i qësaj Demetes, nuk janë Jo, vëlla, janë perfekt, po edhe Kjo Demet edhe është e mirë, karakter, do me thonë njëra që shkesh, kjo Everything, Demeti. është. everything. O, z- e ka një zosi të shtjerë. O, zot. Nuk e di, e kam shumë emra. Nuk më pëlqen gjuha turke. Kështu, do të thonë melodia e turqishtes më pëlqen. Ka një pjesë i dhnohen këta dy në mes veti, edhe kjo i rren, i thotë që kom me dal me një italian për një parfum. Edhe kjo është në shtëpi te nëna vet tu hongër fara, edhe lëshon muzikë kështu, edhe thotë ky ku je, i thotë qe a din jom dal me këta edhe shkon tu ja bo kishe pe çel shampanjën me me gjest a din, edhe ky kishe ja nis tu u bo xheloz e kështu prej telefonit edhe Kjo që tu e rrejt, i thot, po, e ky i thot ana po, dhe unë e merr dhe kjo shoqja jem që pat me marrë, dhe kështu, qysh shoh kjo të folës, ku të hin nona në dhomë, i thot, nale këtë muzikë, qa e ka, qa e ka lëshon këtë muzikë natën, kaq vonë, ku të met kjo, e ja bën kë, aha, do me thonë, s'je dalë me të, kjo i thot, jo, thot, pasën si më dalë me atë qikën, do me thonë, ke kam rrejt, të rrejt një tjetri, amo skena është, O zot, a di be sa funny No, sa cute. A di sa funny. Kjo në shpi, thot po jam dalë në restorant, e çon muzikën, e shkon, kjo tu hongër fara, është në shpi. Edhe në pijame e veshme. E ka një shoqe budallicë, nëna vetë si len me nejt shumë i ngjitet ajo për dritare, ja lëshon kjo. O bre, a di çfarë seriali funny është. Shumë, shumë, shumë është funny. E baba i vet, se kjo a nis me punu për kompani, e baba i vet e ka një shitore në mahallë, të s'më në shitore. Se do e rrajni, po, se kjo s'do me punu, edhe i thot nëse s'punon kena me të martu me një djalë që kjo e ka shumë mërzi. E të na hin, për qështu, ja, qështu është storia që edhe e kom harru. A është shitorja kështu me peme, me sene? Po, bre, po, Po, më duket jam ka e di. lagja është tepër e bukur, këtë ngjyra është tamam verore, o, Për që ti fol? për qëtë serialin. I ria? Tjetër apo Jo, jo, njëjti? kjo në 2018 ja pat nisë me dalë. Njëjti, po thash. Po, pe di më duket për cilin. S'di unë, hë, po harroj. Edhe kështu për seriale turke gjana kështu edhe pys motrën teme gjithmonë. Filmat, seriale. Ajo asaj si kur gjanë Netflix që atë ketë bukur. Mami imi ka parë gjitha rreshtat dhe unë prandaj i njoh. Aty kam mësu ca lütfen. Mami jem, Lütfen. mami jem do me thonë ka folke Görüşürüz. italisht kështu shli, e, italisht. Që men janë Sen, italisht. ben. E, turqisht. Sultanin, sultanin e patam mësu. Sultani Madhërishëm. Mytesem Yzil. Sulejmani Madhërishëm e ka pas. Jo, sultani, shekulli Madhërishëm, u thekja. Jo, të ne ka qenë Sulejmani Madhërishëm. E Dhe i ka bërë bëf. Dujt papame. Ai një Ertugruli dy, më këto historikët. Hyrem! Hyremi. Sulejmani Madhërishëm e kemi pas ne. Nami, po super, super prodhim. Super prodhim. E, sultani është shkon diçka, Wow. ej, do me thonë ti e ki pa një histori. Super E ki prodhim. përjetu një- Po edhe kjo me, me këtë më që lun Kemali, wow. Amo edhe Kara këta... e, Kara Sevda. Po, Jo, jo Kara Sevda, ka lujt Kara Sevda më këtë ka Sultan Mehmetin, historinë e Sultan Mehmetit. Një pjesë e kom pa. amo interesant që Edhe qëta ai e ka lujt. seriale turk Do më me të di me shumë i marrë. mirë si, si serial. I shkurtër, po shumë i mirë. Prodhim shumë i mirë. Amo, ja, ky sultani ka pas ato skenat edhe Që ka nga Ozçivit, më Burak mor burri dheut, Burak Ozçivit. Do me thonë vlazni të e myti E një ka tjetrin, të Kemali. fran e kështu. Ë, Londrim, Burak Ozçivit. Nashta, E ka se di Kemali. Burak, nashta po Po, mbje, po. nuk s'ka Jo, shumë. do gjana që i krejt flasin për ta dhe mu hiq se të ndjekin. Ava- Avatarin, për shembull, kurrë s'e kam pa. Asu. As- Është diçka që si që kam pa La qysh ka Casa de dalë. Papel se kum pa Na, kurrë. ta po. As nuk Po, më e kum jepet pa, me kështu po. kurrë. Casa de Papel. Ja, vallaj që ato dush Cili me serial kqyr. e, Game Prison of Thrones Break. se kum pa kurrë. A ke Aty pa ke qysh bërë kesh ai gabimin. Denver. Aty Se ke më bërë- jepet me kështu Ke kurrë. bërë gabim. Ë, s- oh, Stranger Things, oh, jon, Jo, oh, se kam pa. që atë atë Riverdale, a keni pa? Yeah. Unë e Riverdale, jam vdik. Edhe pse prej të katërt Unë të kam pa vetëm mrapa. Game of Thrones. U bu bajat. Që e kam Që u bo dashuru, diçka me Viking magji, që e u kam bo, dashuru. Kam Kam parë ba krejt. E kam prish me të katërtën. Prison Break. Prison Break. Prison Break. e kom Prison kqyr. Break, kam jam parë. Tana sezona. u kun shumë Jam nice. kun obsessed me. La Casa Kam de parë Marco Papel. Polon, kam parë The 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 Witch, The Witcher. Do me unë i kam qef kështu çik fantazi. Unë e këto hiq. kështu. Ama my Cilën cilën e ki favorite. pa The Witcher? Elite E, a e është. ki pa një film, një serial që tash është pak a shumë i ngjashëm me The Witcher, ja kum nis me kqyr para se me hi këtu. Nuk e di që thirret, është diçka ah, Unë e me kam një qef çik rrumullak, kështu. E kam qef pak kështu fantazi ose me zana, histori. diçka, po dhe fantazi është Po full mos është fantazi. prekeli kësaj, i Game of Më Thrones. fantazis. As unë. Se ka Se dalë ti edhe di kjo qa The House of fantashkencë, Dragon. The gjona Wings tilla. of Saga e keni pa? Jo. Që e kanë Jo. bu film? Unë e qëtu fantasy e qëtu serial nuk i du. Unë këto vdes. Që hupin prej realitetit shumë. Po që është bre The Wings of Saga, Mm, Game Saga of këto Thrones e kam Blumi, parë dy Flora, herë edhe këto po që e Vikingët kanë bu dy herë. film. Nga e Wings para. Club. Wings Club, po. E Ama kom di se thonë që njerëz super super kreativa kanë qef me pa filma e seriale kështu. Po, mu më pëlqen shumë, ma zhvillon imagjinatën. Unë e kështu janë do që për shembull Interstellar, filma kështu më pëlqejnë shumë. Interstellar s'e Ja, kam ose shu hala. As unë se Interstellar, guys, është Shuj? Veç di diçka. shumë, shumë eh, skena, kështë të tina. No, Interstellar është Që është çdo Po. çdo një ditë të kalu në tokë. No, Interstellar është diçka sa herë kam pas Këto se s'i kam di edhe qef fare, unë. Edhe gjithmonë. një fakt që më ka, më ka, më ka duk shumë interesanti Interstellar o konë që një fushë e ka njell me kolomëq për qata, që të Po, na po, kanë The fitu Signs shumë prej me saj, Mel se e kanë Gibson. korrë kështu edhe Po. ka bos disa mijë euro. E, prej The qatoj. Signs me Mel Gibson. Kanë? The Signs. Ja. The Signs Me e kam pa. fushën. The Signs. Me fushën që vinin këto alienët. Që ishte me djalin edhe me, me Po. vajzën, që i kishte vdekur e shoqja, Shnet. edhe vllajin e Shnet vet, në një shtëpi nga këto që ishte fusha me misër, edhe alienët bënin kështu shenja. Sa herë zgjoheshin këto në mëngjes, kishin kështu të korrura që ishin në, në formë shenjash. Pak kështu strange, edhe mm, ka qenë Ana e vogël, një 7-8 vjeçe, shkoi me shoqet në Pogradec. Edhe në Pogradec kishin marrë me me qera një Pogradec, shtëpi në druri. Kosovë. E shtëpi druri. Në Malzi. Pogradeci, po. Malziu në me Elionën. Shtëpi druri, edhe shtëpi druri, po ishte kështu komplet xhama. Dhoma e gjumit ishte komplet xhama dhe gjithë kjo pjesa kështu e përpara ishte vetëm fush me misra. Nuk ishte perde, nuk ishte asgjë. E tu fiksova. Mo nuk kisha shans të flija, edhe një nga ato shoqet e kam lënë pa gjumë vetëm muhabet, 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 muhabet. I zura me jastëk, kisha një dritare si për krevatit tim, kisha një dritare kështu të ngushtë, i vura jastëkun aty. Ja, një une- tmerr i vërtet më dukej në Fi- Filmi ma vinte i ndonjë kështu. mundimshëm që u kom për tru, Nuk di. nejse ka shumë, po The Tall Grass. A e keni pa? Që do me thonë, shkojnë njerëz të hiq aty edhe s'dalin, pi qati barit. Si kolomon, A, si bari. po, po, o zot, që Ma djalin hupin e në ta. vogël. Po, E që a ki pa në Unë këto fund i sa kam. interesant është që shja arrin me dal, Fiksohem. edhe A në ke fund pa shkoj këtë dhe The djali, mos Godfather? hini. po, që ju thot atë, Uf, e urrej. e se qaj film. Shumë irona për Po. tu, se kuptoj, edhe në fund, edhe jom hi me këqyr, do me thonin e qati filmi, do me thonë, pa ta hi në Google kështu, prapë se kuptoj sha qka është do me thonin ati. Unë kam... Pse do sinjale, ja, ja, pse di që shokon Jo, në veç e majnë mend, diqysh me kerr, që janë nalet. si nalen qysh- është një kish Po, për para. E janë, Pacino që me atë rol. e, Po edhe Robert De Niro, Marlon Brando. Në Gjermani janë shumë do që si fusha me kalamoq që janë të preme me rrugica dhe për me gjetë rrugdaljen, që hupë në to. Ama është si loj, është si... Edhe, e, a e ki pa Fractured? Fractured. Ti si desh The Godfather du të me i këshyrë të tre. Ama janë ka 3 orë e gjysë një, sa janë? 3 O, orë e- njëni. 3 orë, jo, 2 orë e gjysë, jo, 3 orë i pari, 2 orë e gjysë, 2 orë e Unë 14. Janë Fractured, gjatë mëre. Fractured është Janë filmi ma i gjatë. ronë. Një, Ma me se heri natë, kur jam Plot kanë twist karantinë, ja pa tani, thash Në më hajt i pëlqejnë këshyri plot edhe një herë. twistat. Ja nisa misnat, marova 7 E çka, mëngjesit, 8 e mëngjesit. çka bëhet aty? Fractured është, E ka bërë kjo. e, e kallzon historinë shumë interesant. Origjin italiane janë krejt Këna, forti, a di s'ki që ka është skena shkon. që është kështu që Kinemaja pa është në shkruar gjak të TikTok. italianit. është një qik të nejt, edhe një qen, është një qik si në cep, si me thonë cep që aty. Edhe një qen e mësyn. E le, No, non stop e le. O, kjo, dali, dali, adi nuk ka dënë me mongër qeni, ky i thot, mos lëviz, Qysh e mos kanë? lëviz, qeni e mësyn, kjo bjen mas. Bjen në tokë. Edhe ky e merr çikën në spitale kështu, po realisht çka ka ndodhur është që ky bot po ndoket nervoz, bje, përlahet me non, del çika jashtë, bjen, shkon ky poshtë me, no- me gruan e vet, edhe i thot çika u dek çaty për çaty. Çika des çaty për çaty. Edhe ky gruaja vet ja bën çi çka bën aty të kajtë, ky i bjen shpull grus, gruaja rrëzohet i bjen kryt në armatur edhe gruaja des. Ai që lunte babain. Po ky kallëzohet, ky sen kallëzohet në fund. Ti e kqyr komplet një story, se kjo storia kallëzohet se qysh truni ti prej krizës të madhe, prej panikut të madh, e ka kriju një realitet të rem. Se ti se kupton pse unë ka sillen keq njerëz me këtë njerin, se kjo është shumë në rregull për ty. Po në fund e kallëzon. E në fund i merr, oh, në kerr, menon që e ka marrë çikën edhe grun, e realisht i ka marrë prej spitalit një, një gru në operacion të hapne komplet. O, zot, E, do me o, thonë, zot. veç met, se ty doket që ky s'ka faj, a din është diçka këtë, Oh my god, pas na me edhe këqyrë What që to. Happened to Monday. Nuk e di, ai është brillant. Qëto am duket e kum pa. What Happened to Monday është do me thonë janë 7 motra Po. binjake identike. A, jo. Edhe lindin në ditën kur shteti vendos që do me thonë mos me bo, me, me lon veç ka një fëmijë për familje. Edhe qa me bo, ky prindi tyne, i thot ti e honja, ti e martja, ti e mërkurja, e ejtja, e premtja, shtunja e diellja. Do me thonë, gjithë se cila, si janë identike, ka me dalë si një person, po Amo njëra ka del një të punën, njëra të mërkurën, ka me bo punën e njëjtë tanat. Edhe Monday vendos që dashurohet e kështu. është një skenë shumë, o, qa hekin, o, çfarë filmi i ronë është. është shumë i E bukur. hone, ma. Tana e, e Merkuria më duket është ma si djalë, si gango, po ku dalin tana del, tana dalin, tana, Po. një, tana del si një. Me, me Tom Hanksin edhe me këtë Denzel Washington, që ka fituar Oscar. O, Denzel Washington, Lupita, Lulu, Lilu. Po aktor. Fire. Se kur u bë aktor, te 40 e sa vjeç Denzel Washington, mas shumë falimente, O, i ka dështimeve ky- që The ka Man on pas. Fire, A për shembull del me kohën e Pitën. fundit, Po. do me thonë, kur jam konë në punë, sa herë unë isha për punë, veç i qisha ndëgjueset në vesh dhe isha në YouTube, e lëshojsha këta motivation speech që e ka një... Denzel Washington, edhe unë e kam Denzel dëgju ato gjithmonë ka s'dizajn. Që e ka një... 20 minuta, e, 30 minuta sa e ka. Po, që e ka një whatever you do, make sure Po. you fall forward, do not fall, Fall back. backwards. Do not fall Backwards. back, diçka që shto. Edhe thojke, unë i kallzojke historitë e veta, ose kallzojke se qysh njerëz në kolegj. Shumë është motivues Denzel Washington. Po. Në speeches që Ka jep. dhe një, ka dhe një film që me, me anijen që ishte vënë një bombë që, që kthehej në, në kohë. Ke parasysh me një vajzë të re Harroj. që ishte një kështu që, të fuste në, në një si tip ë, makine që ktheheshe mbrapsht në kohë. Harroj. Zbuluan një bombë në një Me realu anije. si kështu, cigare bre Londrim Jo, s'jam të shku. Turistësh. A po ma bjeni Green Apple sola? O, sa film i bukur është ai. S'di veç, i filme më ka marrë malli me pa. Kështu a din. S'di cilin, po, jo, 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 kështu Aha, një po, film. më ka marrë malli. Jo, a unë din. direkt do shikoja The Notebook. Alla, unë The Notebook e A, kisha unë e pa. kom një serial, Notebook. unë e kom një kësi që du Na, na me The The Green Notebook kam Mile. diçka. A di pse? Këteza, a di pse më pëlqen The Notebook? Se kam lind një epokë ku romanticizmo, romanticizmi, Po. një- në një farë mënyrë ka vdek. Po. Po une e ndjej, a din, e du, edhe kam qef me kanë ashtu, galantuomo, a din, Po, e e kuptoj. kam zdi, është diçka që e Eli adhuroj. dhe Noah. Edhe kur e kam pa ata, kam... Ja, wow. po, kur, do me thënë gjitha ajo kur i, kur i lexon historinë e, e dashurisë Se qeshti tyre, do idiot. me thënë që ta rikthejnë, edhe që rri aty, edhe që vdesin të dy në të Se njëjtën qesh? kohë. Nuk e di. A s'dukem tip romantik ona? Ti, jo. Gabim je. Shko me nga Ludos, Që e shnet. vërtet. O, croissant! Green Mile. Ama The edhe mu një. Shawshank Redemption. The Shawshank Redemption, se keni parë? A janë me Me çokoladë? burgun, me Morgan Freeman. Turp të keq. Ai është super film. Morgan Free, oj! Po, që i thoshin Edhe Red. Ai. Edhe kush e ka një tjetër më i fort e, në atë kohë kur janë kanë Brad Pitt, e, Johnny Depp, Matt Damon. Mendoj një E Ben Affleck. Ben Affleck. Ë, ka qenë dhe ky më, që e ngatroj gjithmonë me Matt Damon. Ë, ke, ke, Bacon? Ke, Kevin Bacon. Se di. Po, mëre Kevin Bacon. Ja, di kur e kam Që luan edhe atë që bëj padukshëm. harroj. Filmi me atë doktoreshën. Personi i famshëm që kam taku që ma shumë më ka lënë përshtypja kanë Kevin Costner. A di, tu u rrit me filmat e Kevin Costner, me taku a din e kështu. I was like, Ku e ki taku? Wow, Venecia. Sa kallxunet me si- kush është personi më i Se kanë me famshëm. sigurime. A kanë me sigurime Kevin Costner atje. Prit. S'di akoma mas pari, po nashta çto me kategori, jo, s'po përmendin se pa lidhje. Veç pak. Brad Pitt është njëjtë. Le, le. 60 vjeç, çfarë burri. Realisht s'është që kom Tamam. taku gati. George Clooney, kam pa bashkë. George Clooney. Jo, dhe atë kujtohet që në veti dini. O, unë Tha, du kur me jo pa në Prishtinë, tha, ki atë- taku, kështë thash, jo, dini. Më unë so prapë e- Kastel, e vetëm pamundur. kaq. Edhe e di që në- kur e kom thonë rrethimin, Vdet pra të skenët kur e kom folë për Ocean muzikë, kështë e di Eleven që buci me i ka Lazersin që pëlqy tepër quhet, shumë që çka kom është, thonë. e ke parasysh Se te gjithë e kena Alamen, folë që ti di di sen, di se di s'kena përkrahë si di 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 artista di të që e ri, kështu. kërcen atë. Vdes. Vdes. Rita Orën kur e kam pa në Venecia. Unë a din çka problemi edhe me më kalu në rrugë nuk i shoh. A din i kam ma tjetër ka, e po kupton ti qysh Ja, unë vetëm Shevchenkon kam taku kështu. No. Kam foto me Shevchenkon. Unë me Inzaghin E di si- kam. E di si e kam bërë, Por ja ose më se kështu kam, kaloj- unë pastaj me Barolon kam. Qa ty e kom shoqën, qa ty e kom motrën. Me Se kam Inzaghin qenë- a di pse se u bë Vetë trajneri kur i më Venecias. shkruaj. Unë atë. kam qenë te Lazio, se i kam bërë dokumentar mm. Iglitares, po, edhe na mori aty edhe Barolo e Iglitarja ka ka ai, djalë a vajzë Iglitare? ka djalë. Djali- Ka lut me Skënderbeun. Djali i tij Po. është shok i ngushtë me një shok temin. O, Ëh. ja harrova, ta ka një emër Ua, e Tash te Milani Nëse. është, djes. Po. Kush? Jo, Direktor jo, sportiv i luajti me Milanit. Skënderbeun. No, po them Iglitare me. A, Igli është në Milan, po. Po, mbajti në drejtor Milan. sportiv, po. Edhe unë i bëra dokumentar 2018-ën edhe na morin te Lazio, do të kam parë stërvitjen e Lazios, te studio televizive, E radio. ka të mira? Super. Edhe te Dreka, edhe kam bërë foto. Me Inzaghin kam foto, Me se i ka Inzaghin e kam qenë bërë te trajneri i Lazios në atë kohë. Ka me Barolon, Ku Ah. qanë vikej Barolo e Simone ka, apo Inzaghin jo? ti, po. Me Simone Inzaghin ke bë foto. Si? Ai që ka trajneri Simone, me Interi. Simone, me Futbollista. Simone. Unë me Pippon. E këta krejt kishin gjeshin Ah. Ja, me Instagram, Simone. kjo kjo i dun për këta, Edhe- që ka që milion followers. Po bë trajneri i Venecias e kam parë me Venecia. Pippo! Kurse me Shevchenkon, kur luante Shqipëria me Ukrainën, e luajtin në Prag. Me Se nuk e aeroplanin luanin ka dot me në një Ukrainë. punëtor. Edhe uh, unë kam një mik në, në Prag. Edhe Veç qenë për koncert, na mori, isha bashkë me vllajin unë, edhe na mori te kjo që suita që ishte Merë, kështu po, se e kam pa private, këto. ishim 20 e 25 veta, gjithë familja, gjithë ishim të gjithë aty. Edhe tani Shevchenko është bërë presidenti i Lidhën me Federatës kompaninë. Futbollit të Ukrainës. Edhe më thot mua se e Milena dite që isha po, tifoze e të shku Milanit. vetëm- Tha, ke qef ta të bësh foto me Shevchenkon? Si i thash, s'kam qef, qa thu mërë O, unë jam i Juventusit, Edhe e e kisha nxori, bërë. e nxori nga dhoma ku ishin ata, e kam dalë Madrid korridor, shkon live. edhe kur e kam Kena thonë një postuar, aeroplan. e kam Sa bërë random. atë statusin. Po dhe, Ja doli edhe- dhe Shevchenko të Kem bëj të një qytë, foto me tash nuk e mua. dishim, faktin e dishim Na, sa e mi kom zi. aeroplan, me të të qyra, din. Po ishte kështu si si, E tha, që- si sa ma e lodhu, kena, si din që si. që tash, jo, e kena, Po di qështu, unë, si qështu tash, se sigur që të aeroplan jena. A, po, Tana, me që po ta po që kom mas meje. Edhe që aty jom kon ulun me një qikë të Shqipnis. Nona e ti jeton alo aty. Tatu artiste. Kurse, Ua. perla e perlave ka qenë ku Që ka tash mu kujtu, jom pas knaq të fol me të saj. Non stop veç kem kesh, s'na ka nal goja, veç kesh e kesh e kesh e kesh e kesh. O, zdi, zdi, zdi. Edhe shkojmë ne në stadium. Të na kom edhe një shoqe tjetër që e kom bo në aeroplan, është e ta Kishin kështu tufa lulesh. Filipine, Edhe u kon të ardhë prej Maqedonisë së shtarë në Kosovë, pi Kosovës ka pas me shku në Milano, e u patem bo shokja nisën të tufa e luleve. Wow! Edhe me ata të në rrugën, fale, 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 bile i patem marrë dhe Instagram, ati kena, ajo është world, world traveler. E ka postu bile një faqe shumë e famshme. Vetëm që ai akur Që tash më kujtu, kur s'ja di që ka emrin, sa një tash. Po e di që e kam në Instagram, që u patem njoftu jena kun tullu në afer. analizume në kur. U tërhoq Falshim non stop me ta. Roberto Baggio. Shumë, shumë kam dëshirë diqysh më bë travel influencer. Travel influencer. mm. Knaqesh. Toto Schilacci. Toto Schilacci bëri 6 gola edhe pastaj u zhduk. Unë mbaj mend, Italia ka vujt për unë sulmues. mbaj mend ë, këto me në ku ka qenë për shembull Kameruni me me, me Po, ku Millën folin këta për edhe futboll. Makanakin. Mban mend këto? Milla ka ë, ka qenë s- lojtar 38 vjeç. Kameruni ka hyrë në tetçe, në botror, më duket. Botror ka qenë? Po, më botror ka qenë. Në cilin vit? Në 2014-ën. 90-ën. Po, në 90-ën. Edhe Ky Milla ka qenë 38 vjeç në atë kohë, ka qenë dhe një lojtar super lojtar Makanaki, nuk e harroj, edhe i kishte këtu flokët kështu si. Ke parasysh këto? E kom një outfit faje. Edhe ky Higuita, ka qenë po në atë botëror, që bënte gata, i Kolumbisë, Higuita. I portieri i Kolumbisë që u kthete kështu. Po, që bënte kështu, dilte në mes po, po, fushës po. edhe humbte topin. E Higuita, veç kur e ka pa bo atë kështu, Scorpio, po Scorpio ka pas. Po. O jo, a di cilat për cilat unë jam i informuar për botërora prej 2002-shin e mrapa. E, po mirë se ti je i vogël, kurse unë kam parë edhe botërorin e 86-ës, o vlla, që ka fituar Argentina me dorën e Zotit, me Babi jam Maradonën. i din tana. E kupton? Ah. Jam e, jam e lashtë. Edhe gjithë i kam pas tifoz të Brazilit. Italia 90, unë u dashurova me Italinë edhe nuk e kam tradhtuar më. Notti magiche inseguendo un gol. Gianna Nannini edhe Sotto il cielo di un'estate italiana. Gianna Nannini. Gianna Nannini dhe Këto janë. Kështu që hajde merr edhe një ti, ta marr edhe një unë edhe lamtumirë. Shka e marrë një ludës nëse ka. S'besoj që... Sa ne, po po të thëmë, tash Jo, ka mare, mos nështë. se... Se përballon, nuk jo Jo, jo, po thëmë unë, mos nashta ka mundësi. Tash, nëse e menojmë. Mendoj që Benita e ka mendu me po në finale. Dhe, kështu që po thëmë O mos burra, dhe që është puna, nuk e dina na çka bëhet jashtë. Po dhe s'e din kur, Ne, kom se na këto mrena jena ko krejt bindur. s'e din. Po het se di e jashtë, a dhe... S'e di. Amo, Amo që Klodi u bo një farë me në madhi që t'javë u bo. Aha. amo se kështë përton heqë me mu gjumë. Për që mendje malë kur. Ka akoma ludo cigare. Ani arrogant, pra. Sa arrogant? Hajde, sa ai si pik, paktën sa të na e varë vllai. Sa arrogant? Hygjeta. Eja në dhomën e rrëfimeve. Hygi merë edhe Mos e ndez, mos e barba. ndez. Pik të. Ma lër mua për më vonë. Fike. Marte, Mërkure, Ejte, e, e, Erdh dita ma në fund për cilën na gjithmonë kena folë.